Thank you, Father. Faleminderit, Murat. Thank you also for giving up a good part of your early evening to be with me tonight. Faleminderit që keni dhënë nga koha juaj e mirë mbrëmjes për të qenë me mua sonte këtu. It means a lot to me personally, and I know how hard it is to, once you've worked all day, to then come back out and use a part of your evening. So, Unë e vlerësoj këtë shumë edhe di që sa e vështirë është pasi ke punuar gjithë ditën të dalësh përsëri në darkë dhe të marrësh pjesë në diçka tjetër. We did have a wonderful meeting with Archbishop Anastasios this afternoon. Ne kishim një takim shumë të mirë me kryebiskopin Anastas sot mbasdite në drek. He was very unhurried in the giving of his time. E ai ishte pa nxitim në dhënien e kohës që pati. And had done his research about who we were, and so he knew what kind of questions to ask and what types of things we could talk about that would be meaningful. Dhe ai kishte bërë studimin, hulumtimin e tij, e dinte se kush ishim dhe çfarë shërbimesh ne mund të ofronim dhe në mënyrë që ndërtonte bisedën në gjëra që kishim vlerë. We are hopeful that the result of our meeting together could mean some publication and translation of some of his work. Ne shpresojmë që nga puna që bëmë në takimin sot të rezultojë në botime të disa librave. It's currently available in Greece. Make it available for English-speaking world. Që janë botuar në greqisht, por që të bëhet e mundur për botën anglishtfolse. And he knew the nature of ancient faith publishing. Dhe ai e di natyrën e punës së botimeve të Ancient Faith. He knew, for example, that our target audience is more the laity. Ai e dinte që audienca jon që ne synojmë të arrijmë janë laikët. He spoke specifically about our good friends at St. Vladimir Seminary Press and Holy Cross Press. Ai foli për miqtë tanë të mirë që punojnë në botimet tek Shën Vladimiri dhe tek Holy Cross. And he has worked with them on more academic work that is serving the community very well. Dhe ai ka bashkëpunuar me ta për botimet akademike që po I shërben këtij komuniteti shumë mirë. But he wanted to also speak to our audience, which are everyday Orthodox people at home and at school and at work. Por ai donte t'i fliste njerëzve si puna jonë që janë të krishterë, të thjeshtë, që janë të krishterë në punë, në jetën e përditshme. Njeriu I thjeshtë, domethënë. The non-seminary and trained people like myself. Pra për njeriu e thjeshtë që nuk është teolog, sikurse jam edhe unë. I've worked in radio for 54 years now. Kam punuar për 54 vite në radio. I started when I was 17 in 1967. Kam filluar që në 1967 kur isha 17 vjeç. And I will pause for a moment to let you do the math. Dhe tani do ndaloj për pak që t'ju le të bëni mbledhjet. And because of the results of that math, you'll know that my retirement is bound to be coming soon. Sepse në bazë të asaj të mbledhjes që do bëni, do shikoni që po vjen koha e daljes në pension për mua. And in fact, I am retiring at the end of this year. Dhe në fakt unë do dal në pension në fund të këtij viti. And we've identified a very fine replacement in the person of Melinda Johnson. Dhe ne kemi gjetur një zëvendësuese shumë të mirë në personin e Melinda Johnsoni që do të vazhdoj punën si CEO e Ancient Faith. Melinda has been our director of communications. Melinda ka qenë drejtoresha jonë e komunikimit. And the best cheerleader for Ancient Faith anyone could ever hope for. Dhe entuziastja më e madhe e Ancient Faith që dikush mund të kishte dashur të kishte. Melinda can articulate our vision at Ancient Faith even better than I can. Melinda mund të artikuloj vizionin që ne kemi tek Ancient Faith edhe më mirë se sa mund ta bëj unë. And so after discussing it with our board and looking at really candidates from all over the country. Dhe pasi e diskutuam me boardin tonë dhe duke parë nga kandidatë në vend nga gjithë Amerika. We together determined that the best candidate is already in our team, on our team. Ne të gjithë vendosëm që kandidati më I përshtatshëm, më I miri ishte
tashmë në skuadrën tonë. And she sends her love and greetings to each of you. Edhe ajo dërgon përshëndetjet e saj për secilin prej jush. I will continue to serve on the board of Ancient Faith Ministries. Pasi të dalë në pension, do të vazhdoj të shërbej në bordin e Ancient Faith Ministries. And we'll be consulting with Melinda and Bobby and the team of Ancient Faith Ministries as they desire. Dhe ne do të këshillojmë ata, Melindën, Babin dhe gjithë skuadrën e Ancient Faith sipas dëshirës së tyre. So in our short time together tonight, Në kohën tonë të shkurtër së bashku sonte, I wanted to challenge you with a couple of lessons that I've learned through beginning Ancient Faith Radio in our home in 2004. unë dua t'ju sfidoj me disa gjëra që unë kam mësuar që nga fillimi i punës tonë të Ancient Faith Radio në shtëpinë tonë në which year was that? 2004? Që në 2004. So 18 years ago. Pra 18 vjet më parë. And I share these observations not as a way of boasting about what Ancient Faith Ministries has become. I ndaj këto vëshkime që kam vënë re, jo si një mënyrë për të mburrur për atë që ka arritur Ancient Faith, but more as an encouragement and a challenge to you to dream big. Por më tepër si një inkurajim edhe një sfidë për juve që të keni një ëndër të madhe, të ndërroni shumë. My theme tonight are these: dreams, Temat e mia sonte janë këto: ëndrat, obstacles, pengesat, creativity, krijueshmëria, collaboration, bashkëpunimi and faith. dhe besimi. Let's talk about dreams. Le të flasim së pari për ëndrat. We became Orthodox in the year 2000. Ne u bëm të krishterë ortodoks në vitin 2000. I was 50 years old, my wife was 51. Unë isha 56 vjeç në atë kohë dhe ime shoqi ishte 51. By that time I had worked at the Moody Bible Institute in Chicago as the head of their owned and operated radio station. Por në atë kohë unë punoja si drejtori I radiove të Institutit Biblik Moody dhe drejtoja të gjitha radiot e tyre, stacionet e tyre radiofonike. I was challenged by a pastor friend of mine who is now an Orthodox priest, by the way. Në këtë kohë u sfidova nga në atë kohë ai ishte pastor, po tashmë ai është bërë prift ortodoks, nga një mik I imi. He was at that time the pastor of First Baptist Church of Wheaton. Ai ishte në atë kohë pastori I kishës së parë baptiste në Wheaton. If you know anything about Wheaton, Illinois, you know about Wheaton College. Dhe nëse do të dini ndonjë gjë për Wheaton, Illinois, do dini që atje është Universiteti Wheaton. And just about every other ministry known to man is headquartered in Wheaton. Dhe çdo lloj shërbese që çdo njeri mund të njohë ka patur qendrën atje në Wheaton. So he had in his church the president of the Wheaton College. Ai kishte në kishën e tij presidentin e Universitetit të Wheaton. And other very well-known dignitaries in the evangelical Christian world. Dhe shumë personalitete të rëndësishme në botën ungjillore. We both served on the board of Touchstone magazine, which was operated by the Fellowship of St. James. Që të dy kemi shërbyer tek bordi I revistës Touchstone, e cila është pjesë e shoqërisë së Shën Jamesit, Shën Jakovit. It was a magazine that featured writings by the best minds in Orthodox Christianity. E cila është një revistë e cila publikon artikuj nga mendjet më të ndritura ortodokse, Roman Catholicism and evangelical Protestant. Romano-katolike dhe nga protestantët ungjillor. He challenged me at this conference by saying, John, you have all of this experience in radio. Ai më sfidoi në këtë konferencë duke më thënë, John, ti ke shumë përvojë. Why aren't you using it for the Orthodox faith? Në radio dhe pse nuk e përdor atë për besimin ortodoks? We had just become Orthodox 3 years prior. Ne sapo ishim bërë të krishterë ortodoks para 3 vitesh nga ky moment. I didn't sleep at all that night. Atë natë pothuajse s'fjeta fare. I tossed and turned wondering how could that happen? U ktheva, u rrotullohesha sa nga njëra anë tjetrën dhe mendoja si mund të ndodhi kjo. In America, radio stations in any city or market of any significant size Në Amerikë, stacionet radiofonike në çfarëdo lloj madhësie për masë që të jenë,
use up every frequency on the dial. Përdorin çdo frekuencë që ekziston. So the thought of starting a new radio station in just one market Dhe mendimi që të fillojë një stacion radiofonik në një hapësirë caktuar was impossible. ishte e pamundur. We would have to buy an existing radio station. Do të na duhej që të blenim një radio që ekzistonte tashmë. A year earlier, an FM station in Chicago sold for $260 million. Një vit më përpara, një stacion radiofonik në Chicago ishte shitur për $250 milion. That's just one station in one city. Edhe ky ishte vetëm një stacion radiofonik në një qytet. So let's talk about obstacles. Kështu që le të flasim për pengesat, sfidat. Obviously, we didn't have that kind of money, nor did the church. Neve dukshëm nuk kishme atë lloj leku dhe as kisha nuk e kishte atë lloj leku. And even if we did have that money, we would be limited to just Chicago or just St. Louis or just wherever. Po, edhe në qoftë se do të kishim patur atë lloj leku, ne do të kishim qenë të kufizuar vetëm në Chicago ose vetëm në St. Louis ose në një qytet tjetër. So the creativity, or rather the dream was there. I really wanted to see Orthodox radio begin. Pa tjetër që ëndrrën e kishim, doja që shikoja që të fillonim një radio të krishterë ortodokse. But the obstacles were great. Por edhe sfidat ishin të mëdha. Any dream worth having Por çdo ëndër që ja vlen që ta kesh, will also involve significant obstacles. do të përfshi pengesa të mëdha. So now what? Tani çfarë bënim? I got up the next morning and I happened to remember someone mentioned to me, you can broadcast a radio station on the internet. Edhe unë ngrita të nesër në mëngjes dhe kujtova që kisha patur një bisedë me dikë që më kishte thënë që ti mund të transmetosh radion përmes internetit. I found that interesting but uncompelling. Mendova që ishte interesante, por nuk ishte që edhe më të rishtaj shumë. But I decided, well, the least I could do is do a little search to see if there are any Orthodox Christian stations on the internet. Edhe thash, po mirë, më e pakta që mund të bëj është që të kërkoj një herë, bëj një search atje dhe të shikoj nëse ekziston ndonjë radio të krishterë ortodokse në internet. I did find some Christian stations on the internet. Gjeta disa stacione të krishtera në internet. One was a station that played Southern Gospel quartet music 24 hours a day. Gjeta një radio që transmetonte muzikë të krishterë, quartet me bazë Biblën. And që e transmetonte këtë 24 orë. And no doubt most of you have no idea what that means. Edhe jam I sigurt që për shumicën nga ju kjo nuk do të thotë asnjë lloj gjëje. But I did. I actually, as a teenager, loved Southern Gospel quartet music. Por unë si një adoleshent e pëlqeja të merrsi shumë këtë lloj muzike. The Blackwood Brothers, the Statesman Quartet. Vëllezërit e Zak. Don't worry about it. Kjo tjetra që ta Gjoni. Që unë si njoh, për Gjoni njeh. So I found this station and I clicked on it and opened up and a curtain opens on the screen. Unë e gjeta këtë stacionin edhe klikova në të dhe u hap një perdë u hap tek ajo. And there on the screen was a silhouette of a gospel quartet just like a photo singing. Dhe atje ishte një imazh I një kuarteti që këndon muzikë biblike, si siluet. So I pushed the play button and I could hear it. It sounded really professional. Klikova butonin luaj edhe vërtet luante dhe ishte tingëllonte shumë profesioniste. They had the music, they had announcements, they kishin muzikë, kishin njoftime, a professional sounding voice giving the information. Kishin një zë që tingëllonte profesionist ndërsa lexonin informacionet. And I thought myself, wait a minute, I recognize that voice. Edhe thash, priti sekond, unë njoh të zërin.
This was a friend of mine. Edhe ky ishte një mik i imi. He used to manage a Christian radio station in Madison, Wisconsin. Ai menaxhonte një radio të krishterë në Madison të Wisconsin. I still had a contact for him, so I sent him an email. Edhe kisha kontaktin e tij dhe I dërgova një email. His name was Carl, and I said, Carl, remember me from National Religious Broadcasters Days? We had lunch together a couple of times. Emri I tij ishte Carl dhe unë I thash Carl, më mban mend mua, jam nga ditët kur ishin në broadcast tek MUND Bible Institute. Edhe I thash kemi patur dreka bashkë gjëra të tilla. I said, I'm pretty sure that's your voice that I'm listening to on this Southern Gospel Quartet radio station. Jam I sigurt që zëri që dëgjoj te ky Southern Gospel Music në Quartet është zëri jot. He said, yeah, that's me. I'm glad you found it. Edhe ai më thot, po unë jam dhe vjen mirë që na gjete. I said, well, this is crazy, but I have a dream for a special format radio station. Unë I thash, e di që kjo do duket e habitshme, e çuditshme, si e marr, por që unë kam një ëndër. I'll explain to you later what that format is. Dua që kam ndërmend një format të caktuar që mund të përdor dhe do ta shpjegoj më vonë se çfarë do jetë ai formati. Please tell me how you're doing this. Por I thash, të lutem më thuaj si po e bën këtë gjë. He said, really, it's not that hard. Edhe ai më tha, në të vërtetë nuk është e vështirë fare. He sent me a list of the equipment. Ai më dërgoi një listë të gjithë pajisjeve që më And the nevojiteshin. Software që më duhej. And programi. And the website of the streaming service that was making it possible for people to hear. Dhe linkun e website-it që bënte të mundur transmetimin e vazhdueshëm. So we bought the equipment. We took out a little loan on our home. It wasn't that much, but we didn't have the money. Morëm një kredi për shtëpinë, blem pajisjet që na nevojiteshin. And we bought the equipment and started playing with it. Edhe filluam që të luanim me to. It actually seemed pretty easy. Në fakt dukej që ishte e lehtë. But what we lacked was Orthodox music. Por ajo që na mungonte ishte muzika ortodokse. So there was another obstacle. Ja edhe një sfidë tjetër, një pengesë tjetër. So we went to our parish, which was All Saints Antiochian Orthodox Church in Chicago. Ne shkuam te kenoria jonë, e cila ishte kisha e gjithë shejtorëve në Chicago. And we got a little creative. Edhe u bëmi që krijues. We said we need Orthodox CDs. Edhe ne tham kemi nevojë për CD ortodokse. We'll just borrow them. Dhe thjesht do a marrim hua. We will bring them back to you next week. Gelën tjetër do a kthejmë përsëri. But could you please bring us some CDs? Por ju lutem, ja mund të sillni ca CD. The next Sunday, people got out of their cars, both hands full of shopping bags. Që dielën tjetër njerëzit dolën nga makinat e tyre me 2 çanta me CD. These people liked their Orthodox music. Edhe këtyre njerëzve u pëlqente muzika e tyre ortodokse. We had about 150 CDs. Edhe kishim 150 CD. Each CD had anywhere from 10 to 20 tracks. Çdo CD kishte midis 10 deri në 20 këngë. And so we began to copy the CD tracks onto the computer, making digital files. Dhe neve fillon të kopionim CD-t në kompjuter dhe të formonim një dosje elektronike. We used the software to categorize the music with song title, artist, male, female, choir. Përdorim software-in për të bërë kategorizimin e muzikave, për kategorizimin e nëse ishin në varësi të titujve, në varësi të ishin këndoshin nga meshkuj, nga femra, gjëra të tilla. We programmed the software with rules as to, be sure you don't play more than one male back-to-back or the same title back-to-back. Dhe programuam programin, software-in në mënyrë që të siguroj që të luante për shembull një këngë nga meshkujt dhe pastaj nga femrat ose që mos ishin me njëherë njëra pas tjetrës gjitha për shembull për meshkuj. I recorded several station identifications like you're listening to Ancient Faith Radio, Timeless Christianity 24 hours a day. Edhe incizuam atë sloganin e tyre. Ju dëgjoni, po dëgjoni Ancient Faith Radio. Say the slogan again. Oh, it's an important slogan. Yes, so I need to translate it. It's creative. I know. Slogani është I rëndësishëm edhe është krijues. Yes, a little disappointed you so I don't can remember. translate it. Sorry. Timeless Christianity. Krishtërimi pa kohë, pa limit. 24 hours a day. 24 orë në ditë. Get it? I mean, timeless, 24 hours. Pra mund ta merrni, mund ta dëgjoni në çdo kohë pa kufi. Personally thought it was brilliant. Edhe unë mendova personalisht që kjo ishte brillante.
So then we had to name the thing. Edhe pastaj na vdeshit vinim një emër So we kësaj had a gjëje. family meeting. Edhe kështu që bëm një takim familjar, My wife Tanya, gruaja ime Tanja, my son Bobby, i mbir Bobby, and my daughter Molly, edhe vajza ime Molly, and their spouses. edhe bashkëshortët e tyre. And we started to brainstorm, dream about what should we call this. Edhe ne filluam që të pyesim çfarë ta quajmë këtë gjë. Well, I was really enamored by St. John Chrysostom Unë për vete kisha rënë dashuri me Shën Joan Gojartin, because he was the golden mouth preacher. sepse ai ishte goja e art, predikuesi gojart. So I told the family, I've got it. Edhe I thash, e gjeta. We will call it Golden Mouth Radio. E thash, do ta quajmë radioja gojart. Their reaction was just like yours. Edhe reagimi i tyre ishte si juaj. They laughed me out of the room. Edhe ata më qeshën ai shumë edhe So we abandoned that really quick. edhe praktikisëm këtë ide shumë shpejt. And we started talking about, well, what are we proclaiming? Edhe filluam që të diskutonim çfarë është ajo që po shpallim. We're proclaiming a church Ne tham që po shpallim një kishë founded by Christ e themeluar nga Krishti, that goes back to the beginning of Christianity. që shkon deri në fillimet e krishtërimit. It is indeed the ancient Është faith. në të vërtetë e lashtë. And so it began with Ancient Faith Radio Edhe kështu filloi me besimi i lashtë, radio e besimit lashtë, on Rengsh Radio. November 24th, 2004. Në 26 nëntor, 24, So we had- 24 nëntor 2004. We had dreams, Pra kishim ëndra, we had obstacles, kishim pengesa, we had a little creativity on how to get the CDs going and how to name it. kishim pak krijueshmëri, si të gjeni muzikat edhe si ditë edhe si ta quanim. But then we needed collaboration. Por pastaj na u desh bashkëpunim. Because it's one thing to say you have a radio station, it's another thing if nobody's listening to it. Është një gjë të thuash që ke një radio dhe është një gjë tjetër nëse askush nuk po e dëgjon. So we needed help. Kështu që na u desh ndihmë. We needed help sharing the word. Na u desh ndihmë për të ndarë për të përhapur llafin, muhabetin e den që kishin këtë radio, We needed që help të njiheshin. getting credibility. Kishim nevojë për ndihmë që të ishim të besueshëm. Who are these people? Kush janë këta njerëz? Are they even Orthodox? Janë edhe ortodoks apo çfarë janë? I thought John Maddex was at Moody. Unë mendova që John Maddex ishte tek Moody. I know he's not Orthodox. E di që ai nuk është ortodoks. But so we had to overcome those obstacles with collaboration from people who gave us credibility. Dhe neve na u deshti ka përcenim ato sfida me bashkëpunim me njerëz që mund të na jepnin kredibilitet, besueshmëri. Not long after we began, Që të besoheshin pra prej të tjerëve. Dhe jo shumë kohë pasi filluam, I made a cold call bëra një telefonat të ftohtë to Father Thomas Hopko. atë Thomas Hopkos. He didn't know who I was. Ai se dinte as kush isha. So I had to convince him Edhe më desh që ta bindja that he could do a podcast. që ai mund të bënte një program radiofonik. What's a podcast, he asked. I thashë mund të bësh një podcast edhe më tha ç'është podcasti? And who are you, John? Edhe kush je ti John? So I had to explain our conversion. I më desh që ti shpjegoja kthimin ton në besimin I ortodoks. had to assure them that I had the blessing of not only my priest, but of Metropolitan Philip of blessed memory. Më desh të siguroja që unë kisha jo vetëm bekimin e priftit e noristime, por kisha bekimin e metropolitit Filip, të ndjerit metropolitin Filip tashi. And I had to convince him that he would not have to know any technology. Edhe më desh ta bindja që nuk kishte nevojë të dinte ndonjë gjë nga teknologjia fare ai. He had just retired from St. Vladimir's Seminary. Ai sapo kishte dalë në pension nga seminari Shën Vladimirit. He was at the Holy Transfiguration Monastery in Elwood City, Pennsylvania. Ai ishte tek manastiri i Shpërfytyrimit në Elwood City të Pennsylvanisë. And I learned later from Mother Cristoforo that the nuns were trying to figure out, now that we have him, what are we going to do with him? Dhe më vonë mësova nga igumenia e manastirit, nën Cristofora, që ta kishin filluar të mendonin tani që e kemi këtë, ç'a punë t'i japim? Thomas Hopkins, se kishin atje që shërbente murgesha në manastir. He told me, John, I love to talk, but I hate to write. Ai më tha, John, mua më pëlqen shumë të flas, po e urrej të shkruaj.
So we began to talk about letting him have a platform where he could talk as much as he wants. Edhe ne filluam që të bisedojmë që ne mund t'i ofronim atij një platformë ku ai mund të fliste sa të donte. My wife and I drove out to Pennsylvania. I me shoqi dhe unë udhëtuam, shkuam me makinë në Pennsylvani. And in his study, we set up his studio. Dhe tek libreria e tij neve rregulluam e bëm gati studion e tij. Press this button to start. I tham shtyp këtë butonin për të filluar. Press this button to stop. Edhe shtyp këtë butonin për të mbaruar. We had, even before SD cards. Para se të kishim card memoriat. This is for you radio people. We had compact flash cards. Neve kishim compact flash cards. These were bigger. Kartat e tjera që ishin më të mëdha. They're huge. And so we pre-addressed and stamped 20 envelopes. Neve I adresuam edhe vendosëm dhe vullat, stampat, 20 zarfeve. We left him with 10 of these compact flash cards. Edhe I lam 10 karta nga këto të mëdhaja që ishin ato. And we told him after every 10 broadcasts. Dhe I tham pasi ke bërë 8 incizime, take the card out, put it in the envelope, put a new one in. Nxirre këtë kartën, fute në zarf edhe fut një të re këtu brenda. So that's how it began with Father Thomas. We started getting these envelopes from him on a weekly basis. Edhe çdo javë merrim nga një zarf prej tij dhe kështu filluam punën me atë Thomasin. So the collaboration of Father Thomas Hopko gave us that credibility. Edhe bashkëpunimi I atë Thomas Hopkos me neve na dha neve besueshmëri tek publiku. And now people said, this is a station that gives me Father Tom Hopko. Edhe tash njerëzit filluan të thonë, "Oh, ky është një stacion që më jep mua tash mundësi të dëgjoj atë Thomas Hopkon." And so more content providers started contacting us. Edhe më shumë nga ata që ofronin përmbajtje, që kishin mundësi të ofronin programe, filluan të na kontaktonin neve. They said, I have an idea for a podcast. Edhe ata na thonin, "Un kam një ide për një podcast." And before long, we had 10 podcasts. Edhe para se ta merrnin vesh kishim 10 podcaste. And then 20. Edhe pastaj 20. And then 50. Edhe pastaj 50. And today we have 120. Edhe sot kemi 120. And we have 39,000 episodes. Dhe kemi 39.000 episode programesh. We have 3 streaming radio stations. Kemi 3 stacione që transmetojnë gjatë gjithë kohës. We publish 16 Orthodox books a year. Ne botojmë 16 libra ortodoks çdo vit. And we have an average of 350 to 400,000 downloads of our podcasts every month. 340-350.000 downloadime të podcasteve të tyre çdo muaj. So we had a dream. Pra ne kishim një ëndër. There were obstacles. Kishte pengesa. We used a certain amount of creativity to the extent that we could generate it. Përdorëm një sasi krijueshmërie deri në atë masë që patëm mundësi të prodhonim krijueshmëri. We had the collaboration of other people. Patëm bashkëpunimin e njerëzve të tjerë. And then finally faith. Dhe në fund patëm besim. I was working for the Moody Bible Institute until 2007. Unë po punoja për Institutin e Biblës Moody deri në 2007. You can read the story of my journey or listen to it in any number of places. So Ju mund të dëgjoni ose të shkruani historinë time, ta gjeni të shkruar historinë time në çdo lloj forme, nuk do të harxoj kohë që të flas për të. But suffice it to say, Orthodox Christianity did not match up well with the theology of the Moody Bible Institute. Por mjafton që të them që teologjia ortodokse nuk përshtatej mjaftueshëm me teologjinë e Institutit të Biblës Moody. So after 35 years, I was asked to leave in 2007. Dhe pas 35 vitesh pune atje, më kërkuaj që të largohesha prej atje. There was not nearly enough revenue coming in from donations to Ancient Faith to support our family. Nuk kisha mjaftueshëm të ardhurat që vinin nga dhuratat që ofronin dëgjuesit e radios Ancient Faith në mënyrë që të kisha mundësi të mbaja familjen time. Yet here I was without a job. Por isha këtu në këtë pikë tani pa punë. So we could panic. Ne mund të na zinte paniku. We could get depressed. Mund të na zinte depresioni.
we could assume that it's all over. Mund të kishim marrë për të mirëqenë që tani çdo gjë mbaroi. And frankly, we did a little of that. Edhe praktikisht bëm pak nga kjo e fundit. But then we started seeing donations come in. Por pastaj filluam të shikonin që po vinin dhuratat nga And I don't know if it was dëgjuesit. because people heard our story, Edhe nuk e di nëse kjo ishte nga që njerëzit dëgjuan historinë tonë, or that naturally people began to learn about us ose natyrshëm njerëzit filluan të mësonin për punën tonë, and they appreciated the content and they wanted it to continue. vlerësonin përmbajtjen që neve po ofronim dhe dëshironin që ta shihnin atë të vazhdonte. But after my severance package with Moody, Por pas was severance. severance means we are letting you go, but we want to be fair to you. Okay, So por here's pas some, marrëveshjes që patëm me Mundin, pasi më lanë që të shkoja dhe të arrijmë një marrëveshje të ndarshëm në paqe, yeah, and they were very fair. ata ishin qenë shumë të drejtë me marrëveshjen që vendosëm me dy sypalësh në mënyrë që të mos i hynin as në hak xhonit edhe që gjërat ishin bërë saktë si Yes. duhet. And to this day, I say the Moody Bible Institute is a school of integrity. Edhe sot e kësaj dite unë kam mundësi që të them që Instituti Biblik Moody është një shkollë që është e vërtetë, që nuk mashtron. So I barely had enough then to live for several months while we tried to build up Ancient Faith Radio. Pata mjaftueshëm mundësi ekonomike që të jetoja me to derisa të kisha mundësi që të ndërtonim radion Ancient Faith. And by the time the severance pay ran out, Edhe pas asaj marrëveshje që kishin arritur edhe të ardhurave që i kishin dhënë xhonit për shkak se hoqën nga puna me një herë, kur ato të ardhura mbaruan, there were enough donations for us to live. kishte mjaftueshëm dhurata nga dëgjuesit që neve të kishim mundësi të jetonim. But it required faith Por kjo gjë kërkoi besim nga ana jonë. and not knowing how we were going to be able to continue. Dhe të mos dinim se si do të ishim në gjendje që të vazhdonim. So I want to encourage you with these words. Unë dua t'ju inkurajoj ju me këto fjalë. Dream dreams. Ëndërroni ëndra. Think big. Mendoni ide të mëdha. What can you do with the skills and the talent God has entrusted to you? Çfarë mund të bëni me aftësitë dhe talentet që Perëndia ju ka besuar juve? Realize there will be obstacles. Edhe të kuptoni që do keni pengesa. In fact, you hope there are obstacles Dhe në fakt ju do shpresoni që të keni pengesa, because that is often an indication that the evil one doesn't want you to continue. sepse shpesh kjo do të thotë që ligu nuk do që ti të vazhdosh. But be creative. Por jini krijues. With the technology of today, Me teknologjinë e sotme, content creation for the everyday person with an iPhone or a krijimi smartphone i përmbajtjes për njeriu e zakonshëm me përmes celularit is very doable. është shumë e bëshme. You can create high quality content for YouTube, Ju mund të krijoni përmbajtje cilësore për YouTube-in, Facebook, Instagramin, Facebookun, any platform you use. çfarë do lloj platformi që ju përdorni. You can be a witness for Christ and His church Ju mund të jeni një dëshmues për Kishën dhe Krishtin, just Krishtin dhe by Kishën e being tij. genuine, relevant, Duke qenë i sinqert, duke qenë i kuptueshëm, i qartë, i lidhur me njerëzit e kohës së sotme, and creative. edhe krijues. So as we see technology grow and as we see the darkening of society, Ndërsa shikojmë që teknologjia rritet dhe errësira e shoqërisë shtohet, don't lose hope. mos humni shpresën. Get on board with something you can do with faith to Bini help dakord. change the world. Bini dakord, çfarë është ajo gjë që unë mund të bëni në besim që të keni mundësi për të ndryshuar botën. Start with Tirana. Edhe filloni me Tiranën, Move out to points beyond. pastaj përhapuni në pika përtej Tiranës, Act in faith veproni me besim, and rejoice in whatever God provides for edhe you. gëzohuni në çdo gjë që Perëndia do të sigurojë. He is truly faithful. Ai është me të vërtetë besnik. So thank you very much for your time. Kështu që faleminderit për kohën tuaj.